si të mbash veten accountable. Accountable është një term anglisht që unë e kam mësuar së fundmi, nëse do ta përkthejmë në shqip është llogaridhënie, po accountable është që të kesh një person të cilin ti japësh llogari. Kjo funksionon shumë mirë në gjëra që ne vi zvarrisim gjërat, ne vi bëjmë gjërat. A se një ditë unë do filloj palestrën, a se një ditë unë do bëj këtë gjën, a se një ditë unë do të filloj dietën. Edhe kjo një ditë nuk vjen kurrë, edhe neve si natyrë njerëzore jemi krijesa të zakoneve. Neve e kemi çik të dembelizmin në gen, si qenie humane. Dhe cili është problemi? Problemi është që kemi ëndra të mëdha edhe veprimin e ulët. Atëherë, cilat janë tre mënyrat se si ti mund të veprosh që të mbash veten accountable, që të mbash veten në një lloj forme që ti të prodhosh më tepër rezultate. Je kurioz? Ok, fillojmë me të parën. Një person përgjegjës. Fakto një person përgjegjës që të jetë accountable për veprimin tënd. Për shembull, supozojmë palestër. Ti e paguan palestrën për 3 muaj, edhe nuk shkon fare atje. Paguan palestrën për 1 vit, edhe nuk shkon fare atje. Atëherë, si ta bësh ti që të funksionojë? Me një personal trainer. Me një personal trainer të të mbaj ty në proces dhe ai do të lërë takim me ty edhe ti do shosh patjetër se ke lënë takim. Kjo është teknika numër 1 e cila të ndihmon jashtëzakonisht shumë që ty të të vërë në pozita pune. Personal trainer apo person përgjegjës për çfarë do lloj gjëje që ti mendon të kesh. Cili është hapi i dytë? Hapi i dytë është procesi. Është e thënë shpesh nga trajnerë të mëdhenjë që kundryshon ëndrat nga planet. Planet kanë atë strategjin, kanë atë procesin e punës, edhe kjo quhet plan. Unë do bëj këtë, këtë, ka një proces pune. Kurse ëndrat janë thjesht fantazi dhe vështirë të realizohen vetë, pa një plan zbatimi. Inicialisht funksionon edhe me palestrën. Unë këtë e kam thënë edhe tek libri im, Success Playbook Journal. Është libër fantastik, është librimi i parë që e kam bërë dhe këtu është ajo pjesa e procesit. Ka një trajner, pra tham neve që do marrim një person përgjegjës, po. Është një trajner i cili thotë, shiko, ditën e parë do bësh këto veprime, ditën e dytë këto veprime, ditën e tretë këto veprime. Edhe nëse ti shkon në palestër 3 herë në javë. Atëherë, procesi këtu është që ditën e parë personal traineri thotë do bësh 1-2-3 gjëra. Ditën e dytë do bësh 1-2-3 gjëra, ditën e tretë 1-2-3 gjëra. Dhe çdo ditë ka planin e vet punës. Pra kjo është një lloj procesi. Nëse ti do të bësh muskuj, atëherë personal trainer ta zbërthen ëndrën tënde për të bërë muskuj, për të rritur peshën, për të ulur peshën, edhe tjera qëllime që ne kemi për të shkuar në palestër, ai ta zbërthen në një plan, në një proces pune, javor, ditor, mujor dhe ta ndan në procese. Për biznesin, unë e kam seruar shumë mirë të ekilibrimi parë, Successful Playbook, i cili ka disa ushtrime shumë simple, shumë thjeshta, të cilët i mund t'i zbatosh, edhe mund t'kesh një sukses të dukshëm, një sukses të trackable, të prekshëm nga gjithë. Okay? Dhe teknika e tretë, është bëja të publike. Bëja të publike në mënyrë që vjesh në setër. Neve përgjithsisht natyra jonë njerëzore është e tillë që kur ka një sedër të madhe, kur ka një kështu, do e bësh patjetër se s'do lesh namti të zi. Ej, ke thënë publikisht këtë gjë. Dhe kur ti e bën publike një gjë, ajo të vën ty në pozita pune dhe ti të mos të rëprohesh, po tu zhej shikoj se kam thënë publikisht atë dhe duhet bërë patjetër. Kjo gjë ka të bëjë me atë pjesën e përgjigjes publike. Mund t'ia thuash miqve, mund t'ia thuash shokëve, mund t'ia thuash në rrjetet sociale edhe mund të mbash premtimet e tua në rrjetet sociale. Unë për shembull bëra një premtim edhe thash deri në fund të korrikut unë do bëj 200 subscribers në YouTube. Dhe u futëm thellë me skuadrën, me ekipin tim edhe kemi shkuar diku te 250 mos gaboj, do ta shoh. Pra e kapëm planin. E vetëmja gjë që bëra ishte që e bëra publike se s'do leja namun tani. Dhe tani po bëj një gjë tjetër publike, dhe unë po them që unë deri në vitin tjetër unë do bëj 1000 subscribers, 1000 true fans, njerëz të cilët kanë
business owners të cilët kanë dëshirë të çojnë nivel biznesit të tyre në një next level dhe kanë dëshirë që të marrin këshilla biznesi strategjike falas. Kështu që unë e bëj publike dhe them, shiko, deri në vitin tjetër, unë pa tjetër do të kemë bërë 1000 true fans, persona të cilët kanë interes për biznesin, kanë interes për këtë gjë. Po ti, çfarë do bësh publike? Merë vendimin tani, bëj diçka publike, shkruaje, komento më poshtë dhe unë do ta lexoj komentin tënd dhe pse jo, mund ta bëjmë bashkë publike vendimin tënd. Okej? Okay? Fjenzor, ha? E turf, ha? Okej. Okay. Provoje. Provoje sepse është vetëm mënyrë se si ti mund të kesh sukses. Dëgjoj edhe një herë videon, komento më poshtë edhe unë po të pres komentin tënd. Nëse kjo video të pëlqeu, jepi like dhe pse jo, mund t'ja dërgosh një miku tënd apo një kolegu tënd punës të cilët po vuan të njëjtën gjë si ti për të arritur një rezultat edhe nuk po merr vendim. Mba veten accountable. Të pres në videon e radhës. Next Biz, video radhës.